Pozicioni tret shqiptar, The Albanian Third Position, ATP, është një ligë shpirtërore idealizme shqiptar të mbledhur rreth vlerave që i përkasin traditës shumë vjeçare për të ruajtur identitetin dhe frymën e tyre shqiptare, dhe si rjedhoi dhe ato europiane. ATP nuk është një parti politike, as një organizat politike dhe as një organizat ju qeveritare. Në vend të kësaj, ATP mund përshkruhet si një lëvizje tradicionale metapolitike që kundërshton përmbysjen e shpirtit shqiptar si nga e majta edhe nga e djatha. Thelbi metafizik i së cilës është tradita, duke refuzuar çdo shprehje të globalizmit material, qoftë në format e tij komuniste ose kapitaliste dhe shpirtërore, besimet abrahamike. Për më tepër, ATP është gjithashtu një trup shoku kulturor, ku referenca kryesore filozofike e jona është Julius Evola. Se cili prej trupave të shokut kulturor të ATP-s është Bartës, një ideje shpirtërore pagane, hierarkike, heroike dhe aristokratike, dhe kështu mishërimi i një botkuptimi antihumanist, antiegalitar dhe antidemokratik. Tradita. ATP e një këtë realitet metafizik, është i vetëdijshëm për atë dhe kërkon ta mbrojë kundër të gjitha subversioneve, sepse të mbash traditën do të thotë të shpëtosh esencën e shpirtit shqiptar. Pra norma dhe vlerat metafizike tradicionale të pandryshueshme duhet të promovohen, mbrohen dhe të njihen si ylli ynë polar në mënyrë që fryma shqiptare të lulëzojë përsëri. Paganizmi. ATP e di se asnjë rend tradicional nuk mund të shfaqet pa një dimension të duhur shpirtëror. Kështu, ATP promovon paganizmi shqiptar si traditë të përshtatshme shpirtërore për shqiptarët. Ky shpirt pagan është i dukshëm në popullin ton pavarësisht konvertimit të tij në besimet abrahamike dhe ka nevojë vetëm për sqarime të mëtejshme për të ndaluar se qeni një rrymë e pavetdijshme, por të shkëlqejë plotësisht në vetdijen e tij. Kultura. ATP shikon promovimin e kulturës specifike shqiptare dhe tradicionale si një nga detyrat më të rëndësishme sot. Meqense ATP e konsideron demokracinë si atmosferë gërryese mbi të gjitha, dhe veçanërisht në fushën kulturore, vetëm promovimi i botkuptimit në përputhje me frymën dhe traditën shqiptare mund të hap rrugën për ndryshime rrënjësore. Me të vërtetë, sot leximi për kulturën tonë është një veprim revolucionar. Me anë të tij, ne mbledhim forca nga origjina jonë dhe i përkthejmë ato në një botkuptim duke përgatitur një lloj të ri të mundshëm civilizimi me rrënjë të thella në të kaluarën tonë. Shteti. ATP e konsideron botkuptimin e tij antihumanist, antiegalitar dhe antidemokratik si bazën e një shteti tradicional shqiptar me në themel një ide pagane, aristokrate, heroike dhe hierarkike. Kjo ide u mishërua në shtetin e Skënderbeut dhe u mbrojt nga malësorët tanë të kaluarën. Dhe meqense ATP promovon paganizmin shqiptar, gjithashtu një logikisht dimensionin shpirtëror të shtetit tradicional shqiptar. Nacionalizmi. ATP bën thirrje për të gjithë shqiptarët që nuk e njohin veten e tyre në shtetin aktual shqiptar, të kuptojnë se kjo gjendje e keqe shkon përtej partive politike aktuale në pushtet. Të gjithë ata ndajnë të njëjtin botkuptim, kështu që asgjë thelpsore nuk do të ndryshojë, dhe se pozitat e tyre nacionaliste janë të zbrasta në fakt. Në vend që të presim, këshillat e ATP-s janë shkëputja shpirtërore nga parodia aktuale e Shqipërisë, duke u betuar për besën ndaj shtetit tradicional shqiptar, tashmë ekzistues në sferën metafizike dhe vlerave të tij. Identiteti. ATP hedh poshtë të gjitha llojet e nacionalizmit qytetar dhe bën thirrje për një mbrojtje të identitetit ton në tiparet e tij shqiptare dhe europiane. Megjithëse theksojmë rëndësinë e identitetit etnik, të kesh gjak shqiptar është vetëm një piknisje, por jo e mjaftueshme vetvete. Njohja e Skënderbeut dhe pararësve tan antik si modele dhe promovimi i vlerave tona duhet të theksohen vazhdimisht. Në këtë luftë për ruajtjen e identitetit ton, rekomandimet nga Ismet Toto për forcimin e Shqipërisë dhe të identitetit shqiptar janë orientime të denja edhe sot. Refuzimi të gjitha mbetjeve osmane, fetare, kulturore e tjerë. Themelimi i një shteti tradicional dhe kujdes të veçantë për zhvillimin racor të shëndetshëm Shqipëri. Raca. ATP refuzon mohimin e ekzistencës së racave. Përkundrazi, të dhëna shkencore të pafund janë në dispozicion për ta provuar atë. Pra, ATP, në një logjikë të përsosur etnodiferencialiste,
qëndron për mbrojtjen e të gjitha racave dhe veçanërisht kërkon fundin e një konfuzioni që po ndodh për shumë kohë tashmë në perëndim, por edhe në Shqipëri. Prandaj, të jesh një prej racave të pranishme në Shqipëri, duke u njohur si një element thelbësor i kombit shqiptar, do të ishte një fillim i mirë, por ende nuk mjafton për të konsideruar si një shqiptar i denj për emrin. Një shqiptar duhet të jetë i tillë edhe sipas racës së shpirtit. Europa. ATP e kupton që për të mirën e tyre të përgjithshme, europianët duhet bashkohen, por jo të kushtëzuar. Vetëm një shtet europian tradicional do të jetë në gjendje të shpëtojë europianët dhe shpirtrat e tyre të veçantë, të mbrojë identitetet e tyre etnike specifike dhe të drejtojë ata drejt një të ardhmeje perandorake dhe të lavdishme. ATP këshillon europianët dhe ardhjen e një shteti europian që duhet të bashkojë europianët të ndjek shembullin se si lidhja e lezhës bashkoi shqiptarët.